Përshëndetje, jemi së bashku në feshin informativ të orës së 10 në ekranin e Report Televizion së pari njohi me titujt kryesor. 16.035 viktima raportojnë në Turqi dhe Siri nga tërmeti fuqishëm i 6 shkurtit. Në Siri, numri i viktimave është 3.162, duke përfshirë 1.900 në zonat e kontroluara nga rebelët. Në Turqi, numri tashmë i ka kaluar 12.000 viktima. Bashkimi Evropian konfirmon se do të dërgoj 3.5 milion euro ndihma në Siri si dhe në zonat e kontroluara nga qeveria dhe nga rebelët. SPAK njoftoi se ka dërguar ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu për gjykim në gjykatën e posaçme për rolin e tij në skemën e korrupsionit të vdekjes në Gërdec me pasojë 26 jetë të humbura, ndërkohë që po rrezikohen pozitat e Shkëlqim Berishës. Sot në Tiranë do të bri Lord Peach, i dërguar i Britanisë së Madhe për Ballkanin Perëndimor, i njëjti që njoftoi në ngratën e ish-kryeministrit Berisha. Nga Elbasani, ambasadori britanik ditën e djeshme tha ndër të tjera se të tjerë persona do të shpallën në ngradën. Aktivisti u quajt nga kryeministri Rama një listë manipuluar dhe se do të paditet kush e nxori. Ilir Meta thotë se aty ka dhe gjyqtar, por në aplikacion mund të vendosen pseudonime, ndaj rezulton edhe emri i tij. Në mbarë vëndin janë 100 shkolla për ngroje dhe si pas Ministrisë Arsimit në 28 shkolla nuk kanë fare sistem ngroje, në 51 shkolla nuk funksiononin si duhet rrjeti elektrik dhe 21 të tjerë mungon lënda djekse për kaldajat. Pas Londrës, Parisi ka qënë destinacion i radhës për presidentin Zelenski. A i ka darkuar në Palatin Elize me presidentin franceze Emmanuel Macron dhe kancelarin Gjerman Schulz, ku morin bështetje. Stoltenberg paralemron se Moska po përgatitet për ofensivat e reja ushtarake në Ukrajin. Pas një arresti kardiak është ndarë nga jeta Odise Qipa, trajneri ekipit futbolit të Butrindit të Sarandës, ish futbolisti është ndjerkeq papritur edhe në ndeshjen e së dielës kundër Memalijajt, kur nga pankina drejton të skuadrën që militon në kategorinë e parë.